10 nëntor 2025. Jemi në ditën e Hanës. Përshëndetje, unë jam astrologja Denisa Shyle. Do t'ju flas në lidhje me ndikimet astrologjike që do të kemi gjatë kësaj dite. Hana vazhdon udhëtimin e saj tek shenja e Gafores dhe kemi shumë vendosje gjatë kësaj dite tek shenjat e ujit. Kjo na bën ne vërtet shumë të ndjeshëm. Marrim çdo gjë për zemër, mund të jemi vërtet shumë sentimental dhe nostalgjik. Pak më tepër që edhe Mërkuri që se ditë është shumë i ngatërsuar. Mbledhja e gjitha këtyre do thotë veprime të cilat janë vërtet shumë larg logjikës. Gjatë kësaj dite do të jemi vërtet në dy formate të ndryshme, në një gjendje plagështie dhe ndjeshmërie të thellë ose aktiv në maksimum. Disbalanca që krijon kjo është vërtet e vështirë për të përballuar, pak më tepër që krijon dhe probleme të rëndësishme si në anën tonë financiare, po ashtu edhe në marrëdhëniet tona. Duke qenë se na ngjerët hatri për gjithçka, kemi tendencën që të flasim pa kriter. Ndjenjat negative si xhelozia, hakmarrja janë shumë herë më tepër në skemë, prandaj dhe çdo gjë mund të preket në mënyrë negative. Kemi një intuit shumë të lartë, por duke qenë se bjem shumë prej ndjenjave tona, mund të kemi pak vështirësi për ta përdorur atë në mënyrë pozitive. Mund ta përdorim në favorin tonë, qoftë se ne kalojmë kohë me persona të cilët na bëjnë që të ndjehemi të sigurt dhe sigurt brenda familjes. Ndër gjithë ndjenjat pozitive është ajo i përgjegjësisë. Prandaj dhe qoftë se i përmbahemi asaj, pra fokusohemi tek puna, përgjegjësitë tona dhe detyrat që kemi në jetë, karshi vetes dhe të tjerëve, atëherë këtë mund ta kthejmë edhe në një superfuqi për të krijuar një stabilitet vërtet shumë të madh. Nga ora 17:22 deri në orën 17:44 për një periudhë të shkurtër, hëna do të jetë në zbrazëti. Se periudha si gjithmonë do të kemi vështirësi me përqendrimin, prandaj duhet të fokusohemi tek gjërat që i dim dhe të mos marrim riske të panevojshme. Ndërkohë që menjëherpas ora do të kalojë tek shenja e Luanit. Kjo do të ndikojë në mënyrë pozitive sepse do të shtojë më tepër besimin që ne kemi ndaj vetes, dhe si rrethor do të jemi më pak të ndikuar nga ambienti. Prandaj edhe pjesa e dytë e ditës mund të kalojë me më tepër thjeshtësi. Faleminderit të gjithëve dhe më ndiqni për informacione të tilla në lidhje me astrologjinë dhe me yjet.